Drejtoria e Përgjithshme Detare ka njoftuar se ditën e sotme pritet një përkeqësim i motit në vendin tonë. Si rezultat i erave të forta, në datën 7 dhe 8 shkurt, moti në të gjithë bregdetin shqiptar do të jetë i përkeqësuar, saktësohet në njoftim. Bregdeti do të përfshihet nga era me shpejtësi deri në 33 milje në orë dhe lartësia e dallgës do të arrijë deri në 3.5 metër, ndërsa forca e detit deri në 8 ball. Për shkak të këtij përkeqësimi të kushteve atmosferike, mjetet e vogla lundruese dhe ato të peshkimit nuk do të lundrojnë ditën e sotme. Po kështu, është pezulluar udhëtimi me traget për linjën Durrës-Bari-Durrës. Drejtoria e Përgjithshme Detare bën me dije se do të informojë në vijimsi për çdo ndryshim. Nga ana tjetër, Autoriteti Portual Durrës sqaron se pezullimi i udhëtimit drejt Italisë ditën e sotme dhe të nesërme ka ardhur si pasojë e mbylljes së portit të Barit gjatë këtyre dy datave, 7 dhe 8 shkurt. Kushtet e motit pritet të përmirësohen në datën 9 shkurt mbas orës 6 të mëngjesit.